Është një akt kriminal që duhet hetuar për përgjegjësia për rastet e dopingut në peshngritje. Është e federatës, ajo duhet bëj shumë kujdes kur lakon dhe lëshon akuza për njerëz caktuar. Kështu citon deputeti Partisë Socialiste Fidel Ylli në studion e emisionit Ditëre Weekend, në lidhje me rastin e pezullimit shtangës dhe akuzat për Luan Shabanin nga vetë kreu i federatës. Federata padyshim që ka përgjegjësinë më të madhe, po ky Luan Shabani që i nxori kampiona e Europës këta dhe në këtë aspekt e Dirama tha, ç'a ti bëjmë tyre të peshngritje se doli Erkan Qerimaj dhe Godelli kampion, ti bëjmë një palesë, nxori 5 milion dollar. Pra, kur ky i stërviste në Greqi, leroi suitën e vet, i mbante me ngërmë me nxori kampiona e Europës, ishte hero kombëtar Luan Shabani, ja? Tani që u kapën me doping, ja ka dhënë Luan Shabani dopingun, a kuptoni se ky është një rast kriminal që duhet hetuar, po s'mund të dali një president, një sekretar federate, një njeri sportit dhe të vër gishtin e prokurorit. E ndërkaq, Fidel Ylli referohet edhe një rasti për dorëqe dhe jep sinjalin që duhet bërë shumë kujdes kur lëshohen të tilla akuza. Përgjegjësinë kryesore ka federata e peshngritjes. Unë nuk dua t'i sugjeroj se kush duhet t'jap dorëqen dhe kush duhet vi, se janë problemet të brendshme të kësaj federatës, por do t'i sugjeroja që kur të zënë me gojë emra, njerëzish duhet kënë prova, fakte t'i qojnë para drejtësisë. Federata Shqiptare e Peshngritjes ka mbetur vetëm me presidentin, pasi katër anëtarët e kryesisë, zëvendës presidenti dhe sekretari përgjithshëm kanë dhënë dorëqen. Pritet mbledhja e asamblesë për zgjedhjet e reja, të cilat ende nuk dihet se kur do të zhvillohen.